A di që e kena pas një rast, e shun njëri një mesazh të të përshëndetje Riz, të ta ka mundësi më orë sa ma shpejt e ti me prej flokt, për shkak se para një muje, jam qeth dikon tjetër, edhe më ka dalë fytyra e vërtetë edhe u ftof gruaja pi meje. Ta shqiptarët jena mësu na vjen të të bëmi flok si David Beckhami, na ti bojna si Beckhamit flok, po na punën nuk më me ta bo si tina, as vesht me ti palu si tinaj. Edhe është një gjë tjetër, ai zhdry prej Rolls Royce-it, ky zhdry prej Gold dyshit, sa derdh një fëmijë një vjeç e gjys, erdh tha ka mundësi marrë me marrë zanat, apo pa. Ja këna bo venin, po tash i na prish me ta se ai po thot me tomël tem, na pi thojmë tomël s'mo në me të ble, apo kupton kur vjen me marrë zanat. Nëse një klient tonin e gjon me lugë në dorë, na të kena bërë qa dush. Nuk mënet as një klient i joni mi hi pasulit t'ja gullosh të këtyne sene. Te na klientat tonë me shtoga hajnë, sushi, po na në moment që të kryn premin e flokëve na ja shujna si doktori receptën, qa me hongër, qa me pi, çfarë femne me dal. Qysh menon ti marrë te na këtu edhe me dal me nxon femnën që ka emrin Gjezide me dal me ta? Qa më ka pengu për shembull me frizur tem s'ka dit njeri italisht kur ka porosit ekspreso, për shembull se ka bërtit e ka këtë restoranin do më thonë e ka trishtu një farë forme. Unë e kom thonë edhe me një video tonë, që me frizur tonë, mundësisht duhet me fol shumë pak, muni shumë pak. Qëri që porositi ekspreson me frizur të rizës, po së bëzë. Qysh? Kjo është fisi, loja pa ta nuk luhet. Kjo flamuri, për flamurin s'kena qa me thonë se folim veprat për ta. Është i vetmi njeri që e ka rrëzu rizën. Agoni edhe Lati, këta dy janë do më thonë bazamenti jonë. Do më thonë pa ta nuk rënë objektin ka. Flamurit pas ka rrëzu ty, a? Tash kur po vinë klientat apo thonë që me na i pri flamurit. Po, definitivisht e ka qitë Rizën për loje. Riza është nejtë si kur Carlo Ancelotti me puro të kqyrë ndeshjen prej tribinave, e kjo është lu në lojë tash. Apo të pëlqen ndeshja që shpilun këtë? Po, që të them diçka, është i vetmi njeri që kejt berberat i ka bua outsidera. Kejt i ki outsidera, pit parë të të mramë të dëmon gold s'mënën me jep kur lujnë me ta. Kjo është ai. A ka ndodhë me orë dikush edhe me thonë bëmi flokët si që kë? Për shembull si naj aktor ose... Po qëre ta shqiptarët jena mësu na vjen të të bëmi flok si David Beckhami, na ti bojna si Beckhamit flok, po na punën nuk më me ta bo si tina, as vesht me ti palu si tinaj. Edhe është një gjë tjetër, ai zhdry prej Rolls Royce-it, ky zhdry prej ka raste, po supozoj, te na nuk ka, po në përgjithësi në Kosovë për shembull, zhdry prej Gold dyshit, Gold dyshi plen benzin, ai ma shumë harxhon plen se sa benzin. Edhe thot bëmi flok si Beckhamit është gjë e rëndë, nuk po besoj. Cilin aktor kishe pas qef me marrë dhe me ja prej flok? Nashta Don Migueles në Godfather. Që ati aktorit. Sa është çmimi i për me ja prej flok dikujna, që nuk është i famshëm? Leonit të na për ndyshe është sikur në teqe. A i kon teqe në herë aty sot dush i le. Veç qenë sot kish, sot kush të zemër. Cila u konë shuma më e madhe që ta kalon dikush? Po s'ka bre shumë më të madhe Leonit se kur vjen njeri për shembull i martum që me fëmi. Po, e A di që e kena pas një rast Çfarë? të fundit që tash ti, një video tonë. E shun njëri një mesazh të të përshëndetje Riz. Të ta ka mundësi marrë sa ma shpejt e ti me prej flokt, për shkak se para një muje jam qeth dikon tjetër, edhe më ka dalë fytyra e vërtetë edhe u ftof gruaja pi meje. Do me thonë ti ja ke qitë fytyrën të vërtetë. Kjo është e vërtetë, Leonit dhe ardhë me urgjencë e kom këty në originalitet. A u pajtu me gru, mas e ktheve në originalitet? Po në moment që ta qethi ona, di qysh të kona syni me po më Leonit. A ka ndodhë që orë najkush edhe se ka njoft gruaja vetë? Jo, ka raste ku kangalli që janë i sharët e ka hongër. Po, a? Po, për drejk. Në dorë. Ka raste tilla, po s'po du mi ekzagjeru më shumë se s'du mi qitë njerëzit pozitat të qia. Më nësh me kalu pak në intervistë me legjendën e gjitha kohërave Junior Mulin. Me këto që ta ka kalu ty? Me këto që i ka thy kejt tabujat, me të që pa të loja s'luhet. Apo na As tregon niset. fillimin e karrierës si berber, kur ja ke fillu qysh u kon? Fillimi u konë shumë i fuqishëm, po për momentin jena të pandalshëm, jena të padiskutueshëm. Çka diskutohet për frizera, për flok, për parukeriera, na vjen marrë me fol për ta. Që e patëm një rast për shembull, sot erdh një fëmijë një vjeç e gjysë, do me thonë një rakë mi pas 14 muje 16 ditë. Erdh tha ka mundësi me ardh me marrë zanat, apo mm -hmm. Tha se menoj, realisht menoj ke që është nxonësi ma i ri në botë, po nxonësi ma i ri në botë jam unë, për shkak se dihet që unë ja kom prej veti kthizën edhe është një diçka që nuk mahet men në histori të njerëzimit asnjëherë. Ja bënet venin edhe fëmijës një vit. Ja këna bo venin, po tash i na prish me ta se ai po thot me tomël tem, na pi thojmë tomël s'mo në me të ble, apo kupton kur vjen me marrë zanat. Ja, s'mos ka bosoj. Është diçka që që të jena, atë puna e bukës, po në rast se pranon ai marrë me tomël të vet, atëherë definitivisht do të me marrë me marrë zanat. Nashta pranon se tu e pas parasysh që ju jeni shumë Po tash ti na edhe mos me pas tomël, unë s'po di, duhet me këshyr me marrë nëj farë Nashta i merr të Belgjikës, nëj farë lope që kënej ka. Me qitë për mas objektit me kollot. A bën ajo? Bën, veç tani ju duhet edhe një punëtor për lopen. Ja, dalën vetë i ruj. E, Se më më ka qitë këm penzion, unë e veç me dalë me ru lopë, mos më ka met diçka tjetër. Çka keni ndrysh ju prej berberave tjerë? Po muhabetin e kam pa lidhje, ata dejt qetër shkojnë erë, muhabet kam pa lidhje. Jo. Që se një parë që s'bën me pagu shumë. Ja, ja, nuk është, që, qëre, është një diçka tjetër, për shembull, ë, ti e vrej njërin kur nëse, nëse një klient tonin e gjon me lugë në dorë, na të kena bërë qa dush. Nuk mundet asnjë klient i joni mi hi pasulit t'ja gullosh të këtyne sene. Te na klientat tonë me shtaga hajnë, sushi, ose ka mundësi në raste ekstreme, apo kupton qysh ku i marrin edhe e, thikat. Ndryshe me lugë me kësi sene është diçka që është Pse i sheh që hojnë ata? Po na në moment që të kryn premin e flokëve na ja shkrujna si doktori recetën, qa me hongër, qa me pi, çfarë femne me dal. Qysh menon ti marrë te na këtu edhe me dal me nxon femnën që ka emrin Xhezide me dal me ta? Ja, nuk shkon. Nashta është e bukur. Këtë minima, minimalisht, gruja mundet mi pas ose femna të cilën e nguc me frizurë tonë veç Trishonja, emri i vet. Ma shumë se Trishonja është në ndalume. Po a ka ndodhë që u ardhë dikush e ka po emrin Riza dhe ka thonë su puna e ti sen, po kur u ardhë, u befasu qysh ja ke prej flokët. Qëre, qëre, senet mrekullit ekzistojnë. Na jena mrekullia e tetë në botë. Emni R, I, Z, A. Qysh A bre ku janë edhe një Z bre. Për ndryshe po jau japëm një, një kuriozitet për kejt ata që se din, kur e këna qelë mas pari e Riza Hair Salon, kam pasar 3-4 veta me të hollu sot e na, me lypun, se me neshin që i gatujna pizza, se Riza edhe pizza është kogja emër i ngjajshëm. E tani mu desht me qenë një pizzeri, vishin gjinja me të hollu, so me sene, me edhe mu desht me kalu edhe në restoran, është diçka që është diçka që mundet me të kesh ty ose ati ose ati, mirë po janë senet vërteta. Kjo Përveç këtyne, a mendon me qelë edhe naj biznes tjetër me... Unë e veç një sen që e kom zhik këtë jetë është me dalë me shit fara. Një sakicë në kra, me prej kunguj me shit fara, në diçka tjetër nuk më lonë pa po. Sot me dek, sot mu kthy në Pantin ku kom lind, mu zhik për Prishtinë së mjetë kurqë. Krejt i kom bo. Me që me shit fara më ka metë që kaq. Kjo A do me provu me dalë me shit fara? Ë, më do të mas pari mi bli disa hektar tokë, edhe me mill, normalisht, kunguj, tani Unë është me i gjithë kaqme. Farat a? Edhe veç me i shit. Ja, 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 unë, unë fara që nuk është një keve, unë nuk e shes. Unë edhe, edhe fara kur shes, unë jam i veçan. Nuk shes unë fara pa lidhje. Tri farat mija të janë, mo bukë s'ën hanë. Që kjo është jam. Që më ka pengu, për shembull, e, me frizur tem s'ka dit njeri italisht, kur ka porosit ekspreso. Për shembull, se ka bërtite, ka... E, këtë restoranin, do më thonë, e ka, e, e, e ka trishtu një farë forme. Unë e kom thonë edhe me një video tonë, që me frizur tonë, mundësisht duhet me fol shumë pak, muni shumë pak. Qëri që porositi ekspreson me frizur të rizës, po së bëse. Qysh?